Ecuria proceset maturës shtetërore, kjo është një leitmotiv që ne gjetëm, se tu ashtë një grep i vogël për të hyrë në një, për të hapur një panoram të madhe që lidhet me arsimin. Nuk kemi shumë kohë për ta përfshirë gjithë analizën e situatës arsimit në Shqipëri, por le ta nisim pak nga matura shtetërore, jemi me ekspertin arsimit me ndryqime me jetin. Mirëmëngjes, mirë se na erdhën ndryqime. Mirëmëngjes, kënaqësi. Kënaqësi si për erë. Natyrisht që ky proces ka patur edhe ky ato të vetat, le të themi, nëse mund t'i quajmë dhe risi. Të paktën u fol shumë dhe u pati një situash një bum të madhe dhe fakti që do të maturantët do të survejoheshin me kamera. Dhe kjo deri diku t'i jepte ose të paktën lexoheshe si një lloj sigurie apo si një lloj garancie, ëh, të një monitorimi të sigurt, pra dhe që nuk do të kishte as rrjedhje tezash apo gjëra të kësaj natyre që fatkeqësisht ndodhen edhe këtë vit, pra 15-20 minuta përpara testit. Pas testit ka pasur një dalje masive të testit, një publikim të tij në rrjetet sociale, madje edhe mua ma sollën si të gjithë, si sjelli, po unë kam vendosur mos të publikoj më testet për shkak të ankthit që krijonte prindrit dhe atje dhe publikova vetëm një status dhe thash kjo punë rregullohet shumë thjesht. Në një nen të maturës shtetërore të rregullores, të vëm që testi mund të publikohet 30 minuta dhe në 60 minuta pas fillimit të dhe e mbledhim mendje. Sepse është gjë e sigurt thua ti gjithsesi. Po sepse shiko, e di si është puna në një vend ku është bërë shumë e njohur kjo pandëshkueshmëria, po nuk dënohet njerëj. Pra çdo vit thuhet e dim ne po do marrim masa. Unë sot prisja që ministri i arsimit të thoshte po, e gjetëm kush ishte në anglisht dhe në gjyletërsi. Pse? Sepse ka një gjë. Shumë të thjeshtë. Është si studio juaj. Kjo është studio ku jeni ju në mëngjes. Edhe mjedisi është shumë i njohur. Se thonë, se kur ndaj thot ndryqim Ekmeti, administrator në mjedisin numër 13, shkolla numër 18 që i bie Ismail Qemali. Mbaroj. Ku je në palestër? Hajde zotri këtu po. Ç'a ndodhi? Do të mund të identifikohet. Jo mund. Është lehtësisht e identifikueshme që ditën e parë. Që ditën e parë. Por këtu ka ndodhur një gjë që në mes Tiranës me urdhër të drejtoreshës, që e ka marrë urdhën nga lart, janë fikur kamera. Po. Kurse të tjerët janë prerë me GSH. Kush e ka guximin të presi me GSH? Pse ndodhin këto elemente? Pse ndodhin për shkak? Po pse ndodhin këto elemente sepse është ajo që po bër pa qen, po si më thon, jo, është ajo që u thash Drinin. Nëse ti nuk merr mas, nëse ti nuk bën një analizë. Jo, më shiko. Çdo vit ju a bëni një analizë për emisionin tuaj, për një emision. Bëni një analizë dhe thoni, "Ore, çfarë të rejash do futim ne këtë vit? Si mundet ne të garantojmë që publiku të jetë të ketë besueshmëri se këtu e keqja ime, do të thënë e keqja jon, edhe imja dhe juaja, është që ka humbur besueshmëria." Po mirë, kjo e kamerave, nuk ishte një moment besueshmërie të rritur. Ishte, po ti nuk realizove dot, sepse pa pasur asnjë, unë po ju them një shembull të një studenti që kam pasur unë dhe është në Kanada. Ne profesorët ta bëjmë një provim, tha. Ishin 5.000 veta tha, në një hangar, tha, që quhet. 5.000 veta, ata bënë një provim që është një provim shumë i rëndësishëm ku ti quhesh analist i riskut. Pra me një karton analist i riskut. Dhe ati, e di çfarë bëjnë ata? Ata dini dhe thoshin, zonjësh, urdhroni si din. Dhe mendojni, dojnë ta korrigjoni provimin tuaj? Edhe ti zotri, çfarë nënkupton të kjo? Që ti ke kopjuar. Ata kishin vetëm operator nga lartë, i shikoni, dhe ti dhe si din. Në qoftë se ti e pranoje dhe i thoshe po, nuk dua të korrigjohet, përjashtoheshe 2 vjet. Në rast të kundër përjashtoheshe 5 vjet dhe kishe probleme në punë, se do të vende në punë që ti ke vjedhur, se quhet vjedhja ajo. Pra amerikanët i thonë cheating. Atëherë ku dështohet sistemi, le të themi kështu? Po le ta quajmë një dështim. Në organizimin e shikon, nga koha kur ne kemi qenë maturant, le ta marrim kështu, nga një brez ku ishte pa imagjinueshme këto kamerat, këto kopimet, sigurisht në çdo brez është kopjuar, ëh. Shkolla e pjesë tjera stilën. Ne kemi pasur tëra halle, po të tjera mënyra. Mos se jo duhet dal këtu. E kam para sistemin në evoluimin e tij. Ku dështohet, ku ngeci, nëse ka ngecur, ku bë gabim, çfarë bë gabim sepse do duhet që të ishte përmirësuar. Në mënyrë administrimit. Është shumë e thjeshtë. Është ka keq administrim. Pra u mësuam që të gjithë që të përfitojmë në mënyrë të padrejtë. E kthyem në kulturë. Kjo është e keqja më e madhe. Pra e kthyem në kulturë. Po kthejmë në kulturë vjedhjen. A kjo është vjedhje për mua. Sepse e di ku kemi filluar. E di ku kemi filluar zotni. E kemi filluar që te Vanafi. Vanaf quhet për publikun, vlerësimi i arritjes së nxënësve në arsimin fillor. Nuk ka kur farëndësie. Në kuptimin është vetëm për të studiuar. E para se kemi studiuar, e dyta, ne bëjmë trafik.
Çdo thot trafik. Kjo ndihmon nxënësit e mi, më fale që po i them kjo. Pra kolegja ime ndihmon nxënësit e mi, unë të kësaj. Dhe ju si drejtor bëni të pamundurin që këta të dalin mirë sepse nëse në performancë, kartën e performancës së shkollës ti del shumë mirë. Ore, kujt i duhet kjo më? Në fund ne nuk kemi cilësi. Fatkesisht, në fakt dhe kjo është shkon në të nxënë. Po ajo që nuk kuptojnë ndryshimisht dhe kjo tjetra. Kjo mania, dakord që rrjedhin tezat, po kjo mania për ta publikuar pastaj edhe këtë nuk kupton. Po kjo u kthye në hobi tani, kjo u kthye në fani. Kjo është sigurisht. Kjo është ajo që thot me të drejtë se po i drejtohem Drini për shkak të po të të një simpatisë un kam pasur në televizion që ashtu ajo u bën një lloj gare, po është ajo që e thot me të vërtetë zotnia. Se bënte ky që të shkonte. Ore, shqiptari që është në Greqi, në Kosovë po ndoni ju. Shkon? Shkon me celular, nuk shkon. E dini pse? Se Kosova e ka në ligj që ti dënohesh me 4000 euro dhe 6 muaj burg. Po shko futu ti si mësues 6 muaj burg, po ti të humbete drejta e profesionit pastaj. Ka pasur raste që janë dënuar atje? Po po, në Kosovë po. Ka shiko, jo në Kosovë. Në 2011 shkoni hapi se un kam qenë kryetari komisionit, që kemi marrë testet e dyshuara. Dhe janë penalizuar 67 mësues, në atë cilë 17 kanë ikur nga sistemi. Kanë ikur nga sistemi, kanë kopjuar. Dhe erdhi e drejta në vend pak a shumë, sepse ju ul nota të gjithë dhe vajte në notat ku janë, se ka një gjë të thjeshtë. Po mirë. Doni që të shikoni juve si dini në maturë, ju mini 10. Po. Po pse s'bëhet një analizë shumë e thjeshtë? Çfarë keni marrë juve gjatë 12 vjetëve në këtë lëndë, dhe çfarë keni marrë? Po kush do ta bëjë këtë analizë? Ministria e Arsimit, po do ta bëjë. A Savi, a është për këtë punë? Ka kapacitet për ta bërë sot. Sa të duash? Sot që flasim, sa të duash? Po të doj, po s'ka merr ekspert mos otri për këtë punje. Ti ke 100 milion lekë që i harxhon për spektakle. Po mirë, çështja është. Harxhoi për këtë punë. Nëse kamerat dështuan, ëh? Jo, i dështuan. I dështuan. I vetë dështuan. Si mund të zgjidhet kjo çështje tani se apo jo, më nuk duan, çiko, e mundurimin e njerëzve që janë përgjegjës atje dhe për të kërkuar llogari deri në fund. Është shumë e thjeshtë. Për mua ka një gjë që është shumë e thjeshtë. Në këtë rast kryetari i Komitetit të Maturës Shtetërore që mori përsipër organizimin jepte dorëheqjen ose e shkarkonte ministri. S'ka pun ministria. Unë nuk e di pse doli ministria. Se ministra edhe po të doj nuk i di dot të gjitha. Sepse është proces teknik. Nuk e di se është e para është një proces teknik. E dyta ja ke deleguar dikujt, se e ke në rregullore. Është Komiteti i Maturës Shtetërore që kryesohet në zëvendës ministri për azimin pravoslav. Iku, mbaroi. Mbaroi, i cili ka në varësi 1 2 3 4 5. E treta, shikoni pse ka një dalje kështu, do të thotë, ne po flasim për dije, nuk po flasim për domate këtu, as për presh, me gjithë respektin që kemi për për perimet dhe për fermerë. Po nuk mund të thuash ti 96% morën, çfarë kjo? 96% kaluan. Është turmë. Në kohën e ku jemi? Edhe çfarë nuk duaja që të ndodhi, që nëse na dëgjon dikush, thotë ndriçimi po bën politik. Jo. Dhe nuk do doja që ndodhte kjo, sepse në fakt do donim që t'jepnim teknike. Jo, do donim që t'jepnim kontribute. Tani nga kjo bisedë, çfarë mund të përmirësojmë dhe ne për shkak se ne po e bëjmë një bisedë tani në programin e mëngjesit. Nëse dëgjon dikush se çfarë mësuam ne nga kjo, domethënë ndriçimi, çfarë na thanë një gjë që ne nuk e dinim dhe që ne na E para një herë ka një gjë. Unë nuk jam kundër zërave që thon ta kthejmë provimin në shkollë. Sepse ti e ke provuar provimin në shkollë dhe ti duhet të bësh një kontroll të jashtë. Po. Për fat të keq, ne e dimë dhe nuk mund të fshihemi pas gishtit që kurset private i bëjnë mësuesit, nuk i bëj unë dhe ju, apo jo? Shkojmë neve, se ata i bëjnë. Se ata e dinë dhe identifikojnë nxënësit. Se kush ka gjasë me nevojë. Dhe unë se kuptoj këtë, ç'është kjo që ti bën të njëjtin program e bën edhe në kurs. E treta ti duhet të bësh një kontroll. E katërta, duam që të heqim gjithçka. Ta heqim gjithçka, hajde, investojmë fuqishëm në një gjë. Bëjmë teste informatizuar dhe mbyllet kjo punë. Nuk kemi llafe. Pra ju keni kodin tuaj. Ju keni kodin tuaj, unë kodin tim. Mbaron? Nuk dihet fare emri kujt është, po është vetëm kod. Fare, do hapësh jo, do hapësh me kod ti do hapësh kompjuterin. Do hapësh kompjuterin dhe po të marrë. Do logohesh le të themi, po të marrë një vend që ne na tha në 2011 banka botërore që e bëri. E filloi në klasë 5 dhe është me sukses. Një vend që është në Amerikën e Jugut, nuk është një vend i zhvilluar, Uruguay. Uruguay kishte dalë i dyti nga banka botërore për një test të ndeshëm të informatizuar. Po. Dhe çfarë bëj aty? Pasi bëhet testi, dini kalamajt, hani nga një
sanduiç për gjysëmore, dini rezultatet, veni vetë. Dhe ata nuk printonin, domethënë, një faturë si këtu tek ne, që ke marr 50 pikë. Po ati i printoi gjithë testi dhe i thoshte, "Këtu ke mirë, me këto hakerat, me këto hakerat jo ka vënë." Nuk është ndonjë problem. Jo, sepse ai ishte test, jo, sa hakerohet fare sistemi, sepse është një, shiko, ti ngarkon, me laps me letër, ngarkon, jo, ngarkon më përpara këtë, po nuk arrin dot se duam e delegjitimuam vetë, e delegjitimuam. Në fakt edhe kjo çështje e kamerës, do të thonë vërtetën, më ankth, më të masë. Ishte gjë shumë e mirë, jo, po nuk është çështje ankthi, po nuk është çështje ankthi, shiko. Unë që kam, më fal, ne me kamerë jemi gjithkohë. Po tani, më fal pse, po pse ti kur shkon në udhim, ke krajsinë e udhimit apo ankthin që në aeroport po vjen kamera? Ai është maturant, shiko, edhe një herë, unë jam maturant, unë nuk kam frikë të më survejojnë kudo, si person, i juve tjetrin, sepse nuk kemi gjë për të fshehur. Ti e maturant, dhe për kundra zi, ne, unë kam dhe një problem shumë të madhë, që ne nuk i edukojmë maturant me ndjenjë e qytarisë, çdo thonë ndjenjë e qytarisë. Ore, e kam shokë të, po ama unë do shkruaj, sepse është në regu, do shkruaj që ti them, ky zotnia, që është miku im, zoti Zeqo, kopjoj, kopjoj më, dhe po më merë mua hapë. Po, si se e kam shokë, po, unë kam probleme atë prindin i cili në vënd të edukoj, po, pra, për kënd e ndimuar që të kopjoj. E kopjon, dhe e dyta është kjo, dhe për ta hequ nga ajo politike që tha Drini me të drejtë, unë kam vetëm një gjë, si vjetë, urdhëro të bëhet. Unë jam ndimën time fare falas. Po ta duan. Po, ndërshim një analizë, një pyetje se është shumë e rëndësishme. Një nxënës që kopjon, një kopjac. Po. Që merr një notë të pamerituar. Hajdut. Hajdut. Po, hajdut quhet. Çfarë dëmi bën ky sistemi dhe vetes? Pra vetes, domethënë sistemit mbi të gjitha, se ai bën se kush ja bën dëmin, se dikush më topa, le të kopjojë. Sistemi. Ai bën sistemi dhe shoqërisë neve. Pra neve na bën dëm shumë më. E para një që ai s'ka marr dietë qëndrueshme. E dyta, dhe më e rëndësishmja, ai është një njeri që është mësuar me korrupsion, dhe ai do korruptojnë dhe do korruptohet. Ka dy gjëra negative. Ai është mësuar, do korruptoj që të arrij atje ku do, dhe do korruptohet lehtësisht. Do korruptohet lehtësisht. Dhe kjo është një mas, sikur kjo mas të 10%, sikur kjo 5, e doni ju 5, e bëj ju 5, po janë 1500 veta. Pra ti ke 1500 qytetarë të gatshëm të korruptojnë dhe të korruptohen. Dhe ky është skandali më i madh që mund ndodhi. Vetëm dhe atyre që kanë mësuar. I bëjnë të dëm, e para një herë ata delegjitimojnë meritokracinë. Sa ai thotë në një qafë mali dolëm të gjithë. S'more gjë. Prandaj unë të thash këtë analizën që të thash. Po të ulesh dhe ti thuash, hajde këtu sepse ne kemi bëjmë 3 herë e testojmë nxënësit. Në klasë të 5, të 9-12 dhe e testojmë kryesisht për dy lëndë. Letërsi dhe gjuhë shqipe, matematikë. Në klasë 5, 9-12. Dhe i them hani këtu po, Zoti Mehmeti po. 6, 7, 6. Po si more 9-ti? Nëndë do të marrësh. Por e si more 9? Është ashtë i qari fare. Sepse në fund, unë nuk e kuptoj pse prindit, shkatrojnë në nervat e tyre, të gjithë që kanë në 4 vjetë. O, Zotri, ky po ta ketë ndritur në 12 vjetë. Si ngjelin këto 4 provime. Pse 4 provime të ngjelin ti? Pra këtu vjen tek ajo që u thash dietë e qëndrueshme. Ato katër provime provojnë dietën e tua, po nuk provojnë sa i shkëlqyer je ti dhe dietën e tua në tërësi. Pse nxitohesh të marrësh dietën? Kur ti je mësuar me nëndën, je mësuar me tetën. Kjo është problem pak edhe i shoqërisë. Edhe mentaliteti dhe gjithçka. Se ne ashtu duam të arrijmë dhe gjërat e tjera në... I duam të gjithë me patë, ju thash, po i arrit e pa merit. Edhe a i thot, a ka mundësi që këtë djalin që je planet të zëvëtsoj unë? Ishte pak shkundje kjo biseda me ju. Pa kjo është problemi. Ne donim edhe mendimin tuaj. Ne vërtet ju falenderojmë, zotë. Çdo gjë është... Me atë mendim të qartë, të drejtë për drejtë, edhe si gjithmonë të argumentuar, por do ta vazhdojmë të ngelemi te kjo temë, sepse do të kemi... Në gjimnazin Qemal Stafa kemi gazetarin ton Arment Pire me drejtoreshën atje të gjimnazit, sepse sot kujtojmë është testi i matematikës, tjetër test shumë i rëndësishëm. Atë Arment, na trego. Mirëmëngjes, janë duke hyrë dhe duke përgatitur nxënësit dhe stafet mësimore për të mbarvajtur provimin e matematikës, provimi i tretë në radhë sa i përket testimit të nxënësve. Kujtojmë që ka dalë lënda e parë, nota e parë e anglishtes, pritet të dalë gjuha shqipe dhe sot maturantët presin të testojnë dijet e tyre në matematikë. Unë jam me drejtoreshën e Qemal Stafës për treguar pak se si e kanë pritur nxënësit provimin e matematikës, provimet përgjithësi si ka ecur
kjo maturë e vitit 2023. Kujtojmë që s'kemi pasur as Covid, as tërmet, pra kemi duke si matur të qëtë, apo jo? Shëndetje, mirëmëngjesit gjithve njerë dhe sukseset gjithë maturantëve në gjithë Shqipëri sot. Matematika është një lëndë që vetë vetiu t'i e pethe, por unë i them nxënësve jeta është një llogari, kështu që dhe matematika është një shifër në ato llogaritë që kanë për të bërë në jetën e tyre. Megjithatë, maturantët ndihen të qetë, pavarësisht pak emocionit që jep matematika, duam apo nuk duam, edhe ne kur kemi qenë nxënës matematikë ne kemi parë ndryshe. Megjithatë, është bërë një punë shumë kolosale me plane specifike, me programe specifike, me teste të nxjera nga QSHA-ja, me teste të punuara nga mësuesit, me paratestet e zhvilluara në shkollë, që të bëheshin dhe të krijoheshin gjitha mundësitë që maturantët të njiheshin dhe të trajnoheshin dhe të ishin sa më afër procedurës së testit maturës. Dhe që të shliroheshin nga ato emocione që duam po nuk duam janë pashmangshme. Prania e kamerave ka rritur këtë emocion, pra kujtojmë që e kanë kaluar dy provimet duke u monitoruar nga kamerat, si ndjen nxënësit, çfarë kanë thënë? Tani nxënësit kanë qenë shumë të qetë realisht, unë për këtë ndihem shumë krenare. Secili ka parë punën e vet, tezën e vet, sepse ne i kemi parë kamerat më mbrapa për të krijuar dhe ne një ide në përgjigje të kësaj pyetje që dhe ju bëni. Është bërë trajnimi psikologjik i nxënësve në mënyrë të vazhdueshme që është thjesht një proces, sa më transparent të jetë, aq më në mbështetje tuajën është, sepse duhet theksuar, është në mbështetje të çdo nxënësi faktikisht. Ka kërkuar dikush që të hapet një monitorim apo të bëhet një verifikim? Tek ne nuk ka ndodhur, por ne kemi parë vetë për pjesën tonë për të ditur se gjithsesi të gjitha gjërat mund të ndodhin. Ne zhvillojmë provimin bashkë me një shkollë tjetër, që është shkolla Dertliu, pra jemi dy shkolla në një qendër provimi, që është Shemal Stafa. Dhe normalisht edhe ato kanë qenë shumë të qetë dhe nuk janë shprehur që të ketë pasur ndonjë problematik, qoftë në administrim, qoftë në ambiente, sepse kuptohet që sa më i lartë jetë numri, aq më shumë ne presim të jetë prevalenca për të pasur diskutime, por që realisht nuk ka ndodhur, ka qenë shumë e qetë. Qoftë ambienti i palestrës ku momentalisht janë pozicionuar 165 nxënës, qoftë katet ku janë nga 75 nxënës. Rase tentativa kopimesh? Jo, nuk kemi pasur as raste me telefon, nuk kemi pasur, nuk janë specifika këto për shkollat tona. Sepse realisht teza del për herë mbas 20 apo 30 minutash apo janë raste sporadike që nga ndalin nga jo vetëm nga Tirana, por ndoshta nga rrethet nga Shqipëria. Shiko, realisht në nuk është mirë. Por që individ të tillë ka pasur që kur ka filluar matura shtetërore dhe për mua besoj që është e pashmangshme, sepse ai individ që punon truri vetëm për këtë gjatë çdo të bëj. Megjithatë, e rëndësishme është që nxënësit që janë brenda, që nuk kanë kontakt me botën jashtë, punojnë të qetë. Dhe unë jam shumë besimplot që ai administratori sallës e ka kapur atë nxënësin me telefonin në klasë. Pra e ka parë, e ka identifikuar dhe ka izoluar situatën se për gjithë provimi kemi qenë vetë, dhe në klasë dhe kemi pasur proces në dorë. Dhe nuk na kanë shkar raste të tilla. Faleminderit dhe shumë suksese. Të lutem, faleminderit. Natyrisht, shpresojmë të jetë një provim i qetë, urimet më të mira dhe maturantëve në këtë ditë të rëndësishme të jetës tyre. Faleminderit Armen që ishe. Armen, ti si ke qenë, si ke pas marrëdhëniet me këto provimet? Më keq kam pasur matematikën, për çfarë? Edhe unë. Më keq, po. Mirë, mirë. Aty ku thret Qiameti. Mirë, okay. Ne mos afrohemi shumë se e kuptuam. Faleminderit Armen. Faleminderit Armen. Dhe drejtoreshën e Shemal Stafës, por